Çka rrezikon vendi në rast se ne e marrim malin dhe nuk e respektojmë asnjë rregull? Po. Po të vëmë skenarët ekstreme. Pra, nëse Bashkimi Evropian për këtë çështje ka miratuar një akt, një ligj, le të thjeshtojmë, ka një ligj në fuqi, i cili quhet ligji për pezullimin e liberalizimit të vizave. Ai ligj cek kriteret, cilat nëse ndonjë vend i përmbush ato kritere, me automatizëm i pezullohet liberalizimi i vizave. Ato kanë të bëjnë me nën një, nëse Bashkimi Evropian vren një shkallë të lartë migrimi, jo tregullt, drejt Bashkimit Evropian, nëse vren që ka një rritje të kërkesave të azilit të padrejta, pa qena, brenda Bashkimit Evropian, nëse vrehet që Kosova nuk është duke respektu obligimet e veta për të riadhesuar persona cilët janë zënë në Bashkimin Evropian në mënyrë ilegale, pra nëse Kosova nuk bashkëpunon këtë drejtim, dhe fundit nëse një vend antar i Bashkimit Evropian gjykon që migrimi nga Kosova ndonë se i ulët në shkollë, por rrezikon sigurinë publike. Okay. të një vendi caktuar antar. Këtë ky rast i fundit, pra rrezikimi i sigurisë publike të një vendi antar, është rast nëse mbani mend para dy vitesh kur Holanda ka gjykuar si vend antar i BE-s që Shqipëria, krimi i organizuar që vije nga Shqipëria, është rrezik publik, i rendit publik të Holandës dhe në fakt pa shkuar larg, sa që Kuvendi i Holandës ka miratu një mocion politik për të pezullu liberalizimin e vizave Shqipërisë. Këtë drejt një vend antar i BE-s ka, por autoriteti përfundimtar i cili gjykon këtë iniciativë është në një komision evropian dhe në dy këshill i Bashkimit Evropian. Pra nuk mjafton që veç një vend antar, veç Holanda të thot ashtu, por duhet 27 vende të dakordojnë se kjo që a thot Holanda është e saktë. Dhe në këtë në rastin e konkret Shqipëris, madje as vetë Komisioni Evropian nuk ka avancuar madje as të vendet antare, vetë Komisioni Evropian ka thonë jo, kjo çfarë thotë Holanda nuk qëndron. Pra është shfrytëzim i padrejt i drejtës që ka Holanda për të iniciuar pezullimin e liberalizimit të vizave, dhe në fund kjo punë u pat ndalë, sepse nuk ka qëndruar argumentimi i Holandës, por si mekanizëm ekziston. Dhe nesër, nëse një vend antar i BE-s ose Komisioni Evropian gjykon që ka një element që vije nga Kosova dhe kërcënon rendin publik Bashkimit Evropian, liberalizim vizave mos po zbezullohet. Ndërsa tek migrimi kemi pas tash fundi rastin e Serbisë. Pra tek rasti i Serbisë nuk ka qenë çështja e krimit të organizuar, tek rasti i Serbisë ka qenë çështja e migrimit, sepse Serbia është vend kyç i korridorit migrimit që vije nga Afrika, nga Lindja Mesme, nga India. Pra, Serbia është shfrytëzu si koridor në për cilin ka arë një valje madhe e migrimi drejt Bashkimit Evropian, dhe Serbia nuk ka bërë mjaft, Bashkimi Evropian ka gjykuar se Serbia nuk është duke bërë mjaftueshëm që parandaloj këtë valje të migrimit, dhe Serbia është afruar goxha afër atij rreziku, atij standardi që ti pezullohet liberalizimit të vizave. Po sidoqoftë, kur kanë kuptuar rrezikun që i kanë oset, kanë ndërmarrë masat me një hershme tash pra që të ndalojnë migrimin aty në Serbi dhe të mos lejojnë qërkullimin e njerëzve matutje në Bashkimin Evropian. Pra këto janë shembuj që nesër mund të na përsëriten neve dhe shembuj ndaj cilve në veçanti, kjo nuk është punë për qytetarë, po kjo është punë për institucione që t'janë të vedishëm dhe të marrin masat paraprake për të mos lejuar një gjë të tillë, që të me kohë qoftë marrin masa preventive, të informojnë qytetarët për pasojat e migrimit të mundshëm, por qoftë pastaj të marrin edhe masa represive ndaj dukurive ndryshme që mund të kërcënojnë liberalizimin e vizave.